Kjo është dasme futbollistit të kombëtarës shqiptare dhe ekipit të Napolit në Itali, El Said Hysaj. Shkodrani i dha fund beqaris në një dasmë madhështore që organizua në Kalan Rozafa. Rreth 500 të ftuar special morën pjesë në një prej ditëve më të lumtura për El Said Hysaj. Për disa orë me radhë, Hysaj dhe miqt e të afërmit e tij festuan në këtë ditë të veçantë për lojtarin e kombëtares. Ai që ndezi atmosferën ishte këngëtari Ermal Feizullahu. Disa prej miqve, futbollistë si Bekim Balaj, por edhe të tjerë, ja morën këngës në dasmën e Hysaj.
sesë më do se kuzë Na bashkoni flamur Jetojmë ku qësi Jetojmë ku qësi Jetojmë ku qësi Jetojmë ku qësi Hej, hej, ku qësi O Greqini futbolistin Hysaj, i cili kurorzoi dashurinë disa
Kalaja Rozafa u mbush me drita të shumta dhe një mjedis të ngrohtë. Çifti ruajti veshjen tradicionale, teksa El Saidi mbante veshur një kostum të zi dhe nusja një fustan të bardhë.